السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Mesihu Premtuar alayhis salam në një libër të tij thot: në lidhje me kërkimin e ndihmës prej dikujt, duhet të mbajmë në mend se në të vërtetë vetëm Allahu i Madhrishëm gëzon të drejtën e plot që njeriu atij t'i kërkojë ndihmë. Domethënë, nëse keni nevojë për të kërkuar ndihmë dikujt për punë tuaja, atëherë ai është vetëm Zoti i Madhrishëm i cili mund t'i ndihmojë në të vërtetë. Vetëm ai ka fuqi t'ju ndihmojë dhe ai ju ndihmon. Kjo është kaq e rëndësishme saqë një besimtar i vërtet gjithmonë duhet ta ketë parasysh, qoftë në lidhje me nevojat e tij personale, kur i duhet t'i kërkojë ndihmë Zotit, qoftë në lidhje me nevojat e xhamatit. Por praktikisht ne shohim se pavarësisht nga rëndësia e madhe e kësaj pike, në përgjithësi njerëzit nuk i kushtojnë aq rëndësi sa duhet. Shumë nga ne janë të tillë të cilët në dukje thonë, pohojnë se Allahu i Madhrishëm ka mëshiruar dhe më është përmbushur nevoja. Por nëse analizojmë thellë ata vetë të cilët thonë fjalë të tilla, atëherë del që për nevojat e tyre, për plotësimin e nevojave të tyre dhe për suksesin e tyre, ata besonin në mjetet e kësaj bote. Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut i Premtuar alayhis salam, duke dhënë shembuj të ndryshëm, tregon këtë që si dhe kur njeriu i jep këtë atribut, pra këtë të drejtë të vetes dhe të tjerëve, se pari gjendja e tij e parë është që njeriu veten e kujton si më të fuqishëm. Pra ai mendon se vetë do të plotësojë nevojat e tij përmes
forcës, përmes dijes dhe përmes mendjes së tij. अपने इल्म अपनी अकल से वो जरूरतें पूरी कर भी Dhe और वो समझता है देखो kujton se मैंने përmes काबिलियत forcës और ताकत dhe और कुव्वत से mendjes së tij अपने मसाइल खुद ai i ka zgjidhur problemet vetë, i ka zgjidhur problemet e tij. Dhe për këtë ai krenohet, mburret që nuk i kërkon ndihmë askujt, या मैंने किसी से मदद ose nuk i kam kërkuar ndihmë askujt. लेकिन बाज दफा ऐसे हालात Por हो जाते हैं nganjëherë ai जब वो अपनी përballet me vështirësi të tilla kur से बाहर की मदद nuk mund ta ndihmojë dot चाहिए होती veten e tij dhe i duhet t'i kërkojë ndihmë अपने अजीजों और अपने रिश्तेदारों की तरफ जाती है nga उनसे मदद लेता है jashtë. Dhe në këtë rast कर भी देते हैं ai shikon me ëndje ख्याल आता है कि रिश्तेदारी भी अच्छी चीज है të afërmit e tij अगर आज dhe ये रिश्तेदार न pra të afërmit e tij dhe farefisin e tij dhe të cilët edhe e ndihmojnë, dhe atëherë ai kupton se edhe të afërmit janë të dobishëm के dhe e ndihmojnë edhe fillon t'i respektojë. मुतल्लिकीन रिश्तेदार Dhe kujton se po të mos ishin ata, ai nuk do t'ja dilte dot. Pastaj nganjëherë edhe të afërmit nuk e ndihmojnë dot. Dhe në këtë rast ai पर पड़ती है shpreson tek shokët dhe miqt e tij të ngushtë जो उसके ख्याल में उसकी मदद dhe ai u kërkon ndihmë उनसे मदद dhe ata वो मदद कर i japin, pra ja plotësojnë nevojën. वो समझता Dhe atëherë ai kupton se edhe shokët dhe miqt janë të rëndësishëm, të cilët e ndihmojnë në rast vështirësie. ऐसा भी Pastaj nganjëherë vjen edhe në një rast i tillë पास जाए kur तो वो भी अपनी në një vështirësi të caktuar edhe shokët जायज में heqin dorë për t'i dhënë ndihmë. उससे जान छोड़ने का बहाना हो किसी Nëse nuk duan ta ndihmojnë, tregojnë justifikime, ose nganjëherë edhe ata vetë nuk janë të aftë për ta ndihmuar atë. से ऐसी सूरत हाल भी होती है Pra, दोस्तों के बस में ka raste që मदद होती भी नहीं shokët e tij edhe sikur të duan nuk e ndihmojnë dot. पहुंच से वो काम बाहर होता है Në raste të tilla, तो ऐसे वक्त में njeriu बाज इल्जामों की तरफ करता है shikon me shpresë जो जमात ndonjë organizat ose antarët e xhamatit जिससे वो ताल्लुक i kthehen xhamatit dhe xhamati मदद करते हैं e ndihmon. Dhe kur ai ja del पूरी हो जाती है vështirësisë ose kur atij i plotësohet nevoja ose si xhamati vazhdimisht ख्याल आता है u plotëson nevojat njerëzve të ndryshëm, atëherë ai kupton që lidhja me xhamatin që ka e dobishme. इसलिए या जमात से Edhe për këtë arsye i forcohet edhe besimi ose i forcohet edhe kontakti i rritet edhe kontakti me xhamatin. Madje un kam parë që disa njerëz rrëshqasin vetëm pikërisht për këtë arsye kur xhamati nuk i ndihmon ata. बाज लोगों की मर्जी के मुताबिक Pra ka edhe njerëz me të vërtet të cilët तभी mbeten të lidhur me xhamatin sepse xhamati i ndihmon. उनकी जमात Dhe pra kjo ndihmë jep u forcon kontaktin e tyre me xhamatin. जिंदगी में ऐसे मौके Pastaj ka njerëz të cilët kalojnë edhe në vështirësi të tilla kur ata nuk i ndihmojnë dot as të afërmit, as shokët dhe miqt, as xhamati për shkak të और kufizimeve नहीं पहुंचा सकते ose për shkak të ligjeve të shtetit. Atëherë ai i drejtohet shtetit. Dhe shteti हुकूमत उसकी मदद e ndihmon. Edhe në këto raste उस वक्त për një njeri të tillë shteti bëhet gjithçka. Edhe ai harron çdo gjë. लेकिन यूं भी देखने में आता Por ndodh edhe kështu
që nga njëherë edhe shteti nuk e ndihmon dot. Dhe një njeri i tillë kujton se kur shteti po i bën padrejti të madhe dhe nuk kujdeset për të. Edhe në këtë rast ai u drejtohet shoqatave që humanitare ose shoqatave që luftojnë për të drejtat e njeriut. Dhe këto shoqata luftojnë për të drejtat e njerëzve të tillë edhe kundër shteteve, madje shkojnë në deri në Kombet e Bashkuara, deri në gjykatën ndërkombëtare edhe pastaj edhe u japin u asigurojnë të drejtat. Njerëzit e tillë, pra, të cilët fitojnë të drejtat e tyre përmes këtyre shoqatave, kujtojnë sikur e gjithë mirësia e tyre vjen pikrisht prej këtyre shoqatave. Dhe kujtojnë se po të mos ishin ato, ata kur nuk do të gëzonin të drejtat e tyre. Pra, për shkak të përmbushjes së nevojave të kësaj bote, njeriu kujton se pikrisht ai ose ato shoqata që i kanë dhënë të drejtën është i gjithfuqishmi dhe miku i tij më i mirë. Tani në fakt në këtë kohë shoqata tilla, siç u thash, edhe në rangun ndërkombëtar luftojnë me shtetet kundër shteteve për të siguruar të drejtat e njerëzve. Disa madje punojnë shumë mirë, të cilat ndihmojnë njerëzit që janë të prangosur në vështirësi të skajshme, por nuk mund të anashkalohet ose nuk mund të hidhet poshtë që njerëzit nga njëherë kalojnë edhe në vështirësi kaq të skajshme, saqë nuk e ndihmojnë dot as vetveten, nuk e ndihmojnë dot as të afërmit e tyre, as shokët, as xhamati, edhe as shoqatat e as shteti. Dhe ata kalojnë në një vështirësi të tillë kur zgjidhja për ta duket krejtësisht e pamundshme. Dhe nëse ata prap gëzojnë sukses ose dalje nga ato vështirësi, atëherë këtë sukses dhe këtë zgjidhje ata u atribuojnë një force të fshehtë, hynore. Sa më shumë që njeriu ka besim ndaj Zotit, aq më shumë ose aq me fuqi ai pohon se Zoti nga e padukshmja e ka ndihmuar. Ahmedianët, ata që janë azilant, mund të kuptojnë fare mirë këtë, që se si edhe pse organizatat ndihmojnë për të siguruar të drejtat, por ka raste që edhe shtetet nuk i pranojnë kërkesat e tyre. Dhe ata kalojnë përmes vështirësive kur nuk gjejnë asnjë mbështetje. Dhe nëse u zgjidhet problemi ose u zgjidhet çështja, atëherë ata shprehin me gjithë zemër që Zoti me fuqinë e vet i ka ndihmuar. Por nëse njeriu me të vërtet do ta besonte Zotin e Madhërisëm dhe do ta kujtonte, do të besonte se vetëm ai ka të drejtë t'i kërkohet ndihmë, atëherë ai edhe atë sukses, edhe atë zgjidhje që ka gëzuar përmes forcës së gjoja përmes forcës së vet ose përmes ndihmës së të tjerëve, do t'ja atribonte Zotit të Madhërisëm.
और इस हकीकत को Një besimtar I vërtet कि रिश्ते beson fuqimisht që दोस्तों निजाम kushdo që ka ndihmuar atë, qofshin të afërmit, qofshin shokët, qoft xhamati, qoft shteti, qofshin organizatat, të gjitha këto kanë qenë ताला ने ndihma e Zotit të Madhërisëm. और इन तमाम Dhe pra ai beson fuqimisht se pas këtyre ndihmave qëndron dora e fuqishme e Zotit të Madhërisëm. लेकिन जो लोग खुदा ताला से मजबूत ताल्लुक नहीं रखते Por ata që nuk kanë lidhje të fortë me Zotin e Madhërisëm, ata gjithnjë और shikojnë tek mjetet e kësaj bote dhe atyre u kërkojnë ndihmë dhe ata I besojnë. E kur kur shkëputen këto mjete, atëherë u kujtohet Zoti I Madhërisëm. Sepse nuk ka ndonjë rrugë tjetër, nuk u mbetet ndonjë rrugë tjetër. की याद आने की Atëherë ata luten, चारा नहीं था ose atëherë një njeri I tillë lutet, o Allah, vetëm ti mund të më ndihmosh tash. E gjithë fuqia të takon vetëm ty. Gjithë lavdia është e jotja. ये काम होगा सब ताकतों का मालिक Pra, तू ही है edhe ky fakt tregon që तेरी जात sado I fuqishëm të jetë në një mjet, sado I fuqishëm të jetë në një shtet apo në një कर रही है ये बात shoqatë, कोई बड़ी से बड़ी तदबीर या हुकूमत të gjitha këto mjete एक janë të kufizuar dhe vjen një moment që ata nuk të ndihmojnë dot asgjë. एक हद के बाद Unë sapo ju thash और që फायदा हो जाता ata të cilët nuk kanë lidhje të fortë me Zotin e Madhërisëm, fillimisht u drejtohen mjeteve të kësaj bote dhe ato I besojnë. Dhe kur shkëputen ato mjete, atëherë I drejtohen Zotit të Madhërisëm. नाकाम हो जाता Por kjo gjë nuk është vetëm në lidhje me njerëzit e tillë të cilët kanë besim të dobët tek Zoti, por kjo gjë ekziston edhe tek ata njerëz të cilët e mohojnë krejtësisht qenien e Zotit ose që janë idhujtar. कि ऐसी Allahu I Madhërisëm thot në Kur'anin famlar, wa idha massakumuz durru fil bahri तैयार होकर dhalla man tad'una illa iyyahu चुनांचे अल्लाह ताला को falamma najjakum ila al-barri a'raztum wa kana al-insanu kafura. इज़ा मस्सकुमुज़ ज़ुर्रु Pra, बहरे thot Kur'ani, Allahu I Madhërisëm, इल्ला या wa idha massakumul dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyahu. Dhe kur ju kap në një bela në mes të detit, यानी atëherë मस्सकुमुज़ ज़ुर्रु फिल बहरे दल्ला मन तदूना इल्ला या ju braktis edhe çdo mjet që ju besonit. उसके सिवा हर वो जात जिसे Atëherë ju साथ छोड़ जाती e thrisni Zotin e Madhërisëm që t'ju shpëtoje e t'ju çoje deri te toka. Edhe kur Zoti ju shpëton edhe ju përcjell deri te toka, atëherë ju bëheni mosmirnjohës. Edhe Zoti thot, njeriu है कि खुदा ताला को është shumë mosmirnjohës. जब नजात हो जाए तो भूल जाते Pra, kjo është natyra e njeriut, që në vështirësi ai me përulësi dhe me qarje I lutet Zotit të Madhërisëm. भूल जाते हैं Kur Zoti e shpëton, atëherë दुआ करते हैं njerëzit e tillë e harrojnë atë. उनको इस मुश्किल से इस मुश्किल Pra, से निजात मिल जाए Njeriu me të vërtet është shumë mosmirnjohës. खुदा ही को Pastaj shikojini edhe sa e madhe është mëshira e Zotit të Madhërisëm, पारेंगे që edhe pse ai e di se ky njeri दुनिया pasi të dalë të toka ose pasi të lirohet nga kjo vështirësi, इंसान इंतहाई नाशुक्रा और do ta mohojë atë. देखें अल्लाह Prap se prap Zoti कदर वसी है I kushton vëmendje lutjeve të tij, përulësisë së tij dhe thirrjes së tij ये खुदा ताला से बगावत करेंगे दूर हट जाएंगे फिर dhe e shpëton atë. ये आजिज़ी और इंकिसार और दुआ और इस्तरार जो Prap है njerëzit thonë se Zoti I Madhërisëm, nauzubillah, është इनकी mizor. Hazrat
Kalifi i dytë i Mesihut premtuar radhiyallahu anhu disa herë përmendi një ngjarje për ata njerëz të cilët nuk e besojnë në Zot, por në kohë vështirësie ata e thrasin Zotin. E ngjarja është që gjatë kohës së Mesihut premtuar Islam, Mesihu premtuar Islam kishte parashikuar për një tërmet. Ai tërmet ra dhe në atë kohë në fakultetin e mjekësisë së Universitetit të Lahorit kishte një student i cili si ateist fliste kundër Zotit, madje edhe talle me të, para shokëve të tij, para kolegëve të tij. Ditën kur ra tërmeti, ai ishte në dhomën e tij dhe ai kur e pa që taraca ishte duke lëvizur dhe ishte i bindur që tashmë ajo do të bjerë, atëherë nga frika dhe nga që i përkiste një familje hindu, nga frika filloi të bërtiste ram në fen hindu është emri i Zotit. Dhe ditën tjetër kur shokët e tij e pyetën se çfarë të kishte ndodhur që ti që je ateist edhe atëherë edhe ti fillove të thoshe ram, ai tha se un u çmenda dhe nuk isha në vete, por në fakt ai pikrisht në atë kohë i kishte punuar truri dhe ai në atë moment kur të gjitha mjetet ishin të shkëputura, ai përmendi ose e kërkoi mbështetjen e Zotit të Madhërisëm. Pra, e vërteta është që njeriu derisa i shikon mjetet e tjera, deri atëherë ai nuk vjen tek Zoti dhe u kushton rëndësi vëmendje mjeteve dhe tek Zoti vjen vetëm atëherë kur atij i shkëputen të gjitha mjetet. Madje disa njerëz edhe u servilen mjeteve ose njerëzve të cilët i ndihmojnë, u servilen aq shumë saqë kundërshtarët e këtyre që që e ndihmojnë edhe i shajnë dhe kështu bëjnë mëkat pas mëkati. Dhe mirë po këta kur nuk shohin ndonjë mbështetje, atëherë e thrasin Zotin e Madhërisëm. Kalifi i dytë i Mesihut premtuar selam tregonte edhe një ngjarje tjetër, e cila kishte ndodhur gjatë luftës së parë botërore. Ajo ndodhi kështu që në vitin 1918 Gjermania me gjitha forcat e saj kishte sulmuar forcat e aleatëve të bashkuara. Atëherë Anglia ushtria pra e forcave të bashkuara, aleatëve të bashkuara u shpartallua kaq keq saqë gjithë ajo vija mbrojtëse e cila shkonte deri në 7 milje u shpartallua dhe pak ushtar që kishin mbetur mbeten disa në një cep e disa të tjerë në një cep tjetër. Dhe ishte krejtësisht e mundur që ushtria gjermane të fute mes për mes ushtrisë kundërshtare dhe ta sulmonte nga mbrapa pra ushtrin kundërshtare. Në atë kohë generali generali anglez që ishte aty i dërgoi mesazh kryekomandantit që kështu është situata dhe nuk mund të luftohet. Dhe kryekomandanti
me njëherë I dërgoj telegram सफ को दुरुस्त करना kryeministrit बस में नहीं जाता। dhe atëherë kryeministri po bënte një mbledhje me समझते थे ministra të tjerë कि आज हमारी फौज dhe तबाह हो जाएगी। u bë me dije që situata është e tillë saqë nëse Gjermania ऐसे do ta vazhdojë, do ta vijojë sulmin, atëherë ka mundësi që emri I Anglisë dhe I Francës do të zhdukeshin nga faqja e dheut. तो जब तुम कमांडर की तार पहुंची Por çfarë do të bënte kryeministri? Ai nuk kishte मीटिंग में बैठा përforcime. Por edhe sikur të kishte, हो रहा था। në një kohë kaq të shkurtër nuk mund t'u dërgonte. वजीर आजम कर ही क्या सकते थे। Në përgjithësi, फौज कोई vendet e Evropës janë të krishterë, और अगर होती por nëse shikojmë me vëmendje, me thellësi, shumica prej tyre janë बहुत फरमाते हैं kanë besim të ईसाइयत है लेकिन उसे अंदर thuajse nuk kanë besim. Madje praktikisht की जाए shumica prej tyre janë materialist dhe ateist. Madje tani në këtë kohë 80% prej tyre edhe thon haptas që janë ateist. में Sidoqoftë, në atë kohë edhe Anglia, nga që दहरिया होने kishte krijuar ishte bërë aleat, ishte shumë krenare për ushtrinë e vet मादा प्रस्त यूरोप dhe निगाह अमूमन खुदा kryeministri I saj वसाइल पर gjithashtu घुमंड और मान था। krenohe ऐसा तबका dhe mburre, जो हुकूमत कर रहा हो por edhe ai, pra që gjithnjë qëndronte ngjeshëm në punët e tij dhe në veprimtarinë e tij, खाना सिर्फ duke parë këtë situatë e kuptoi se nuk kishte asnjë rrugdalje tjetër सबसे बड़े लीडर सरदार ने जो अपनी ताकत और कुव्वत përveç se और शान और शौकत që mund të vinte nga Zoti I Madhërisëm. Dhe ai u bëri thirrje अब हम जीत जाएंगे। ministrave që duke u thënë që hajdeni, tani nuk kemi ndonjë rrugë tjetër dhe t'i lutemi Zotit të Madhërisëm. Dhe ata praktikisht u gjunjëzuan dhe I kërkuan Zotit që t'i ndihmonte. और कहा आओ हम खुदा से दुआ करें कि वो हमारी मदद करे। Kalifi I dytë thot se nuk është e çudi. Nuk është çudi që pikrisht fal lutjes së tyre Anglia kishte shpëtuar. क्या ताज्जुब है कि वो इस Pra, ajetin që un kam recituar në fillim, Allahu I Madhërisëm këtë thot पड़ी है që në kohë vështirësie, kur të gjitha mjetet largohen, ज़ात तुम्हारा njeriu beson vetëm tek Zoti I Madhërisëm ज़ात ही है dhe vetëm ai e ndihmon. जो काम आता Edhe Allahu madje thot që ai है। फरमाया u pranon lutjet njerëzve të tillë, të cilët I luten me dhimbje të plot चाहे धैर्य भी दुआ मांग रहा हो, në vështirësi të tilla. अल्लाह ताला धैर्यों को भी Madje Zoti kështu dëgjon edhe lutjet e ateistëve, sepse edhe në këtë mënyrë u jep edhe mundësi जान ही që संवारने का जरिया बन जाते हैं। ata të besojnë në të. Ka madje shumë të tillë të cilët अल्लाह ताला पर kur shohin ndonjë ndihmë të tillë, atëherë यकीन ले आते हैं। fillojnë të besojnë në Zot. Edhe ata përmes një ndihme të tillë अगर कोई I përmirësojnë edhe botën edhe ahiretin e tyre. Por ka edhe raste kur nëse ata luten kundër profetëve, kundër pra ata që ndrojnë përballë profetit, përballë xhamatit të profetëve, lutjet e tyre nuk pranohen sepse Zoti ka bërë premtimin që Zoti do të profetëve të tij do t'u jap fitore. क्योंकि अल्लाह ताला का वादा है उसके अंबिया ने कामयाब होना। Ndërsa Gjermania dhe Anglia në këtë luftë ishin të barabartë, एक ही जैसे थे, इसलिए अल्लाह ताला ने por Zoti për shkak të përlullësisë së një pale, और ऐसे सामान pra बनाए हुए të Anglisë u dëgjoi को खबर ना हो सके ja dëgjoi lutjen. और उनके सामने Dhe कि उनके सामने की सफ टूट चुकी Gjermania edhe pse kishte çdo mundësi थी, उन्होंने për ta bërë një sulm të fortë për ta asgjësuar Anglinë, por ajo मजीद इसके as nuk e kuptoi këtë dobësi të saj. कि जर्मनों को Edhe चला kjo ndodhi në këtë mënyrë që
kur situata kishte arritur deri në këtë nivel, kryekomandanti i thirri një general të cilin e besonte shumë dhe i tha, nuk do të më bësh pyetje, por kjo është situata edhe ti duhet të gjesh një zgjidhje. Edhe ai general në vend ti thoshte kryekomandantit se kjo nuk mund të realizohet, ai doli nga zyra, mori makinën e tij edhe shkoi tek personeli jo ushtarak, të cilët gjithashtu ishin në ushtri, por nuk ishin në luftë, por ishin të caktuar për t'i ndihmuar ushtarët. Edhe atyre u bëri thirrje që ju që pretendoni të ndihmoni shtetin në rast lufte, sot keni mundësi të tregoni shkastësitë tuaja. Ejani dhe jepni kontributin tuaj. Edhe u dha armë që kishte dhe ata ishin me mira dhe ata mbushën boshllëkun e rripit mbrojtës dhe këtë gjendje ky general e mban për 24 orë, ndërkohë vinë përforcime dhe pra Gjermania edhe pse ishte në gjendje ta sulmonte, por nga padjenia nuk e bëri dot këtë gjë. Pra e kam fjalën që edhe njerëzit materialist kur shohin se të gjitha mjetet u shkëputen, i tërhiqen pas Zotit të Madhrishëm ose e tharasin Zotin e Madhrishëm, sepse vetëm tek ai gjen mbështetje. Pra kështu veprojnë edhe materialistët, madje edhe ateistët. Ndërsa ata njerëz të cilët pretendojnë të rrinë me Zotin e Madhrishëm, të jetojnë për hir të Zotit, të jetojnë për të fituar pëlqimin e tij, sa shumë duhet t'i kushtojnë vëmendje, sa shumë duhet t'i kushtojnë rëndësi, që ata t'i kërkojnë ndihmë vazhdimisht Allahut, Zotit të Madhrishëm. Allahu i Madhrishëm na mësoi këtë lutje, të cilën e bëjmë në çdo namaz, në çdo rekat, në mënyrë që shikimi ynë të mos largohet nga Zoti, edhe të mos qëndrohet tek mjetet e tjera përveç Zotit. Në mënyrë që asnjëherë të mos mendojmë për mbështetjet nga të tjerët, por të kthehemi vetëm tek Zoti i Madhrishëm. Po, është vërtet që ne duhet të shfrytëzojmë mjetet, por ne jemi të porositur që nuk duhet të besojmë atyre. Nuk duhet të ndodhë që ne të thrasim Zotin vetëm kur jemi duke u fundosur, ose kur shohim si ushtarët tanë janë të shpartalluar. Pra, neve na është mësuar lutja e cila na thot iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, që na mëson vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Në një hadith të gjatë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që kur robi e bën këtë lutje, pra iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, atëherë Allahu thot që ky ajet është lidhje midis meje dhe robit tim. Dhe unë bëhem garant i kërkesës së robit. Pra, sa shumë fatlum janë muslimanët që atyre u jepet garanci e pranimit të lutjeve të tyre kur ata i kërkojnë ndihmë Zotit të Madhrishëm. Sa shumë nevojë kemi që të thellohemi dhe të bëhemi gjithnjë më të sinqert në këtë lutje. Ne të mos i lutemi vetëm në kohë vështirësie, kur shohim se nuk ka ndonjë mjet tjetër. Këtë e bëjnë edhe ateistët. Nuk duhet të jetë kështu lutja jonë. Ne duhet të dimë që ne jemi Ahmedian dhe kemi planuar imamin e kohës, kemi bërë bejt në dorën e tij. Ne kemi bërë betimin që çdo fjalë dhe vepër jona do të jetë në përputhje me pëlqimin e Allahut. Ne kemi bërë betimin që
edhe në rehati, edhe në kamje, edhe në skamje, ne Zotit do t'i kërkojmë ndihmë dhe atij do t'i lutemi. अहद किया है Dhe ne kemi bërë betimin që do t'i anashkalojmë të gjitha mjetet सही मदद मांगने përveç Zotit. और गैरुल्लाह से बेजारी का अहद Duhet të shikojmë se sa të vërtet jemi në përmbushjen e këtij betimi. मुतवैया का नस्तईन के मजमून को Në që nivel jemi duke bërë lutjen Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. खुदा ताला को नहीं पुकारना Lutja jon mos është si e atij vallë i cili po fundoset në det. और इस्तिआनत Lutja jon duhet të jetë हासिल si करके उस पर अमल करना e atyre besimtarve, të cilët synojnë lartësitë shpirtërore हमारी सारी कुव्वत dhe हमारी सारी ताकत të cilët synojnë të kuptojnë ose të kenë të kuptuarit e vërtet të adhurimit ndaj Zotit. खुदा ताला के आगे झुक जाने में हमें जायजा लेना चाहिए E gjithë forca jonë dhe e gjithë fuqia jonë, e gjithë mbështetja jonë duhet të jetë tek Zoti i Madhrishëm. Dhe vetëm para tij ne duhet të porulemi. Ne duhet të analizojmë हमारी se ताला से मदद की पुकार çfarë jemi duke bërë për të arritur këtë dhe çfarë duhet të bëjmë. वो है जो खुदा ताला के बताए हुए मायार के मुताबिक है Duhet të analizojmë që thirrjet tona, lutjet tona, adhurimet tona a i plotësojnë kriteret të cilët na i ka caktuar Zoti i Madhrishëm, apo për ditë 32 herë në namazet tona këtë lutje e bëjmë si papagall. हमारा दुश्मन बहुत ताकतवर है हमारे पास Ne duhet të dimë që jemi të dobët dhe armiku i ynë është i fuqishëm. ना वसाइल हैं ना किसी Ne nuk kemi as mjete të kësaj bote, ndërsa armiku është i pajisur me çdo mjet të kësaj bote. कि खुदा ताला के सामने झुक जाएं Pra, në këtë situatë, का नस्तईन ne nuk kemi asnjë çare, asnjë zgjidhje tjetër përveç se të porulemi para Zotit e ti kërkojmë me sinqeritet të plot që vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. हमारे Këtë duhet ta kuptojmë. मुश्किलात खड़ी की जा रही हैं Sot sulmet e shejtanit po shtohen हमारी दुश्मनी बढ़ रहे हैं në vendet, edhe në vendet muslimane, इमाम को për shkak të armiqësisë së tyre ndaj nesh, se pse e kemi pranuar imamin e kohës, por edhe në vendet jo muslimane për shkak të zilis që pse xhamati po i tërheq vëmendjen e botës. Ishte pikrisht shkaku i kësaj zilie kur në ditët e fundit në Gjermani në media ishte shkruar shumë kundër xhamatit. कि जमात मुखालफत में भी नजर आती है Pra, por duhet të dini që ky zjarr i zilis do të digjet vetveti आग में खुद जल जाएंगे इंशाल्लाह inshallah. Por ne nuk duhet të harrojmë detyrën tonë. अपने फराइज को Ne nuk duhet të jemi të ngasët në detyrën tonë për t'i kërkuar ndihmë Zotit, sepse pa këtë ndihmë ne nuk mund të luftojmë dot me armikun tonë. Ndërsa po të kemi këtë ndihmë, ne do të jemi më të fuqishëm. Ne duhet të dimë që हम दुश्मन से मुकाबला ai që ndihmohet prej Zotit të Madhrishëm, और ये ताकत इतनी बड़ी है kurse si nuk mund të dështojë. कि इसका कोई दुनियावी ताकत मुकाबला Asnjë fuqi e botës nuk mund ta pengojë atë, sepse fuqia e Zotit është e gjithanshme dhe ai është i pakufishëm, edhe qenia e tij është e pakufishme edhe atributet e tij janë të pakufishme. Prandaj kemi nevojë të porulemi para tij edhe t'i kërkojmë ndihmë atij. Kjo është detyrë e çdo ahmediani. Kjo detyrë nuk është vetëm e ahmedianëve të Pakistanit, të cilët janë të rrethuar nga vështirësitë nga më të ndryshmet, por është detyrë e ahmedianëve të gjithë botës që kudo që jetojnë, të cilët me bindje të plot t'i kërkojnë ndihmë Allahut edhe të porulen para tij, dhe të cilët janë të lidhur me një xhamat. Dhe pikrisht kjo është edhe veçoria e xhamatit, që ata të luten për njëri tjetrin. Nëse do ta realizojmë këtë, nëse do ta bëjmë këtë, atëherë ndihma e Zotit të Madhrishëm do të na vi me një mrekulli
Mesiu premtues selam thot, mbajini mend që Zoti i Madhrishëm është shumë i pavarur. Derisa ne nuk lutemi me vazhdimsi dhe me përulsi, ai nuk na kushton vëmendje. Pra, ka nevojë që të shtojmë lutjet tona edhe t'i bëjmë ato me vazhdimsi. Ky është qelsi i suksesit. Edhe kësaj ne duhet t'i kushtojmë vëmendje. Ne duhet lutemi që vështirësitë që ne po i hasim, të cilat janë qoftë prej ndonjë organizate apo sekti apo shteti apo ziliqarëve apo nga ziliqarët ose nga media ose ata njerëz po tentojnë të njëllosin nderin e xhamatit. Zoti të na ndihmojë kundër gjithë këtyre. Dhe ne në fakt nuk shpresojmë asnjë ndihmë tjetër përveç ndihmës së Tij. Duhet lutemi që nëse ne kemi gabuar, atëherë edhe për shkak të gabimit ton, Allahu i Madhrishëm na e ka spostuar mëshirën e Tij. Atëherë ai vetë të na mëshirojë, të na fal gabimin ton dhe të na nxjerr nga kjo të na nxjerr nga pakënaqësia e Tij dhe të na fut në grupin e robërve të Tij të pëlqyeshëm dhe të na bëjë që ne të presim shiun e bekimeve dhe mirësive të Tij. Dhe ne të bëhemi ndër ata të cilët e kuptojnë thelbin e lutjes Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mesiu premtues selam thot, shikoni se Allahu i Madhrishëm na ka mësuar lutjen Iyyaka na'budu, pra vetëm ty të adhurojmë. Kishte mundësi që njeriu të besonte vetëm në fuqinë e Tij, në forcën e Tij dhe të largohej prej Zotit. Prandaj, më njëherë pas kësaj, Zoti na ka mësuar edhe këtë, që vetëm prej Teje ndihmë kërkojmë, që në mënyrë që njeriu të kuptojë se e gjithë forca dhe fuqia vjen prej Zotit. Ai nuk vetë njeriu është asgjë. Pra, derisa nuk i kërkojmë ndihmë Zotit të Madhrishëm, i cil pra derisa nuk i kërkojmë ndihmë Zotit, deri atëherë nuk bëhet asgjë. Derisa ai nuk na jep forcë, nuk na mëshiron, nuk bëhet asgjë. Këtë duhet të kuptojmë, edhe këtë gjithmonë duhet ta kemi parasysh. Allahu na bëft ta kuptojmë këtë temë të rëndësishme dhe ta kemi parasysh gjithnjë këtë temë dhe të veprojmë sipas kësaj. Unë edhe një herë ju bëj thirrje për lutje që këtë kohë situata e botës po ndryshon me shpejtësi dhe lutuni që Allahu i Madhrishëm këtë situatë ta kthej në dobi të xhamatit, në përparim të xhamatit e jo në pengesë në rrugën e Tij. Dhe ne të bëhemi adhurues të vërtet të Zotit të Madhrishëm edhe të thithim, të tërheqim mëshirën dhe ndihmën e Tij, edhe kështu të mbetemi edhe në të ardhmen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر